me shtu këto që tha edhe vlerimi. Me gjithë më flasim për shërbim sekret jo normal, si pas periudës cilet përjetojnë, pra... Ju keni qenë drejtuesi atë për 6 vite e më tepër kam qenë drejtuesi akademisë ekzekutive, por po flasim për institucionet tona të sigurisë në territor të Kosovës. Kanë qenë jashtëzakonisht efektive në parandalimin e këtyre lojrave të pista që në bojë. Ju kujtohet në 2009-ën arrestimi i agentëve të BIA-s për tentim blerje dëshmitarëve për trafik të organeve. Ju kujtohet parandalimi i sulmit të Gavriçit në 2014 me 13 kg eksploziv që e ndodhë të grande. Kemi shumë një rast që nuk besoj që ka qenë edhe në publik në 2014 kër është bon ndeshja parë për ruse komtarës Kosovës ka pas prap. Ne kemi pas indikacione dhe kemi bo parandalim një sulmi që është drejtu po nga shërbimi serë për mes elementeve tila kriminalin ndaj titularve të institucioneve tona që me prishë edhe atë atmosferë festive, mas pranimit... Ja, këtu du me kërku pak ma shumë, pra përshkak se po jepni një deklarat për herët parë, pra në cilin vit pëthë... 2014, pra ka pas një plan... Ka pos një plan operativ të shërbimit sekret serb, me elementet të tila, dhe mënë metodologi e tila, njajt e punës, që të kryet atentat ndaj titularve të institucioneve tona në ndeshjen hapse të komtarës tonë. Presidentin? Kryministrin atë ko ka qenë target. Kryministri? Dhe elementi që është përdor për me realizuat operacion ka qenë një ish snajperisti pensionum i forcave lejtare serbe dhe cili mas andej se ne kemi kërku edhe raporte për mes partnerve ta më të ko nuk e kanë muhu shërbimi serb që plani ka egzistu për atentat të til por më hën lidhjen që ka me ta Kryministrin atë ko ka qenë zotit thoqe po, kryministrin ka qenë dhe ju e kini përëndalu si agjensi Kosovore Inteligences po, në bashkëpunim se ne jashtë teritorit Kosovës kemi pas gjithë muar në vështirësi për të operu. Në bashkëpunim e shërbimet partnere, jemi detyru që të dërgojmë mesajin në Serbi, që Serbia të detyruat të arrestoj dhe të mbaj personin e caktuar me mujtë të tonë. Pra ka qenë plan për mes një snajperisti që dërgjët të kërmisën të thonë. I pensionum i forcave ushtarake me përvojnë Bosne, me përvojnë Kroaci, me përvojnë Kosovë, dhe aj element është dashtë përdoret. Po e që është më rëndësi, dhe mon. Dhe ka pasu dhe plët rast e tjere. Po, tash, unë për përmenin 2009-ën tentimin për dle, dhe mon, këtu, dhe mon, trafikimin e organeve, kemi pasu për shambull, në atë kohë përdor, në 2012-13, në kujtohet prap në ukadesht me dekonspiru operacioni për me bartë të mbetje mërtore, me ndimën e shpejt për mes teritorit Kosovës dhe me i vendos në verit Shqipëris të ajo shpia famshme e vertë edhe për të dërgu ekipet e task force-ës hetuse në atë kohë që me i gjithë mbetjet mërtore serbe edhe me i ndërlidhë me raportin e dikmarit dhe mon, institucionet e Kosovës, pa marësirë që treja kanë qenë në atë kohë, veprimtarine kanë posë gogjo efektive në nëkso ndërmarje të shërbimit serbe. Po aja që farë neve nga ka kufizu në atë kohë, ka qenë gjithë mon operimi jashtë teritorit Kosovës. E edhe pjesa tjetër që kanë qenë e vështirë, dhe vazhdojnë të mbetet e vështirë, ju e dini që ligji, kur është nërbo ligji AKI-s, kufizimet jenë të dukshme në veprimtarin e AKI-s, e si dhe mos ka shi institucionet ndërkomtare që operojnë në Kosovë. Në mon, Serbia nuk e ka pas asë një kufizim me i përduar institucionet ndërkomtare në Kosovë, ndërsa ne me ligje kemi pas të ndalume me marë ndë një veprimtari informacioni, ose mblidhës të informacionit ka shi institucionet ndërkomtare që pola tjetër i ka përduar në vazhdimësi për që politikën e vetë. Për me u këthy farën fundë, të vendimi i ekzekutimit, qëfar dhe qofë figure. Vendimi merët pej liderit shtetëror. Për operacionet të tila, shërbimet qoftë me mandat ekzekutiv, nuk asë një herë, nuk mundën, kryem veti, se është politika shtetëror që e pakun qmimin në fundë. Edhe bonuset i merë politika shtetëror. Andaj shërbimi, me gjithë analizimin e situatës, me gjitha benefitet edhe humbjet edhe kostet, e dërgën një aprovim për të marë tek titulari institucionet. Që në këtë rast, është e pa mundur që nëse një operacion i tilë është ndërmorë nga BIA, që fare nuk dyshoj që është bo një gjatë tilë, të mos këtë qenë e djeni presidenti serbë, ose edhe kryministre e Serbisë, për shkak të raportime që i kanë edhe të presidenti edhe të kryministre. Nuk mund merët një operacion i tilë pa aprovim strukturave shtetërore.